Lezër, falenderojmë Zotin Krijuesin e gjithësisë për këtë mundësinë që ai na dha në, i cili na ndihmoi për të agjëruar një pjesë të mirë të këtij muaji të madh. Është i vetmi i cili e ndihmon robin për të kryer adhurimet dhe veprat e mira. Prandaj Zoti Xhelel Xhelalu kur na tregon ajetin Kur'anor dhe thot fa amma man ata wattaqa fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Po Zoti Xhelel Xhelalu sa i përket atyre të cilët i japin dhe i friksohen krijuesit gjithësisë dhe besojnë tek e bukura, pra besojnë tek Zoti i lartë madhëruar, tek ajo që Zoti Xhelel Xhelalu ka ligjëruar, besojnë në ditën kur do dalin para Zotit Xhelel Xhelalu, besojnë në xhenetin e xhehenemin. Thot, neve do t'ja lehtësojmë punët këtyre njerëzve, pra adhurimet. Vëllezër, është për suksesit Zotit Xhelel Xhelalu, dhe është merit e ti i cili na drejtoi që ne t'i kryem këto adhurime. Prandaj Zotit Xhelel Xhelalu thot, walau la fadlullahi aleikum wa rahmetuhu, let të batu mu shëjtana illa kalila. Është mirësia dhe begatia e Zotit dhe mëshira e ti që ju e i bët këta adhurime, se natyra e njeriu do të ndishte qëfar shejtanin. Lëzër, ne sot ndodhemi në fundin e këti muajt begat, muajn e math, muaj i faljes së mëkateve, muaj që është muaj më i mirë i vitit, e falenderojmë Zotin Xhelel Xhelalu për çdo mirësi që ne e kemi kryer gjatë këti muajt, pra e falenderojmë krijuesin e gjithësisë i cili na dha mundësinë që ne ta agjërojmë, të lexojmë Kur'an, të falim namazin, të kujtojmë dhe të madhërojmë krijuesin e gjithësisë. Kjo është një nga mirësitë e mëdha. Dhe lutim Zotin Xhelel Xhelaluhu që pjesën që na ka mbetur, Zoti i lartë madhëruar të na lehtësojë që ne ta mbyllim me sukses në atë mënyrë që Zoti dëshiron dhe është i kënaqur. Njeriu e lut Zotin Xhelel Xhelaluhu për këto mirësi deri më sot që ai ka arritur t'i bëj, e lut Zotin që t'ia pranojë këtë adhurim. Ka qenë Ibrahimi, profeti i Zotit, edhe djali i tij Ismaili, i cili kur ndërton të qabën, që ishte një nga shpjesë e adhurimit, tha Rabbena të kabel minna, inna ka antë të semi olalim. O Zot, na prano prej nesh këtë vepër që ne bëmë, se me të vërtet ti o Zot, dëgjon dhe je i ditur. Prandaj Zoti Xhelel Xhelalu thot me të vërtet, Allahu ua pranon veprat atyre të cilët janë të devotshëm. Lëzër, në fund të këti muajt begat, muajt math, Islami ja ka ligjeruar çdo muslimani, që të bëjë një nga adhurimet më të bukura që ndodhet në fundin e këtij muaji të madh. Dhe ky është një adhurim i cili përfshihet çdo antar i këtij komuniteti. Pra i madh apo i vogël, burr apo grua qoftë. Pra kushdo qoftë ky e ka detyrë që ta bëjë këtë. Dhe kjo është sadakaja e fitrit. Thot Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu se profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e ka ligjëruar dhe e ka obliguar sadakan e fitrit që është sadakaja në fund të muajit Ramazan, një mas me hurma apo me elb, sepse ai ka qenë ushqimi asaj kohe, për çdo njeri, qoftë ky mashkull apo femër, i madh apo i vogël që është prej muslimanëve. Dhe gjithashtu na ka urdhëruar që ne ta kryejmë këtë adhurim para faljes së namazit të Bajramit. Pra që do thotë se në fund të këtij muaji, të gjithë antarët e komunitetit musliman sensibilizohen për të dhënë sadakan e fitrit njerëzve në nevojë. Kush e ka detyrë që ta japi sadakan e fitrit? Thonë dietarët se sadakaja e fitrit e jep edhe i person i cili ka vetëm për natën dhe për ditën e Bajramit ushqim dhe çatë teprohet, atëherë ai e ka detyrë që të nxjerrë sadakan e fitrit për veten e tij dhe për ata të cilët ai kanë në kujdestari, qofshin to fëmijët e tij, bashortja e tij apo prindit e tij. Është e mira që sadakaja e fitrit të nxirret realisht në ushqime dhe të ushqojnë njerëzve të cilët janë në nevojë, se kjo është më e duhura dhe është më e udhëzuara në traditën profetike. Gjithashtu, gjykimi i sadakas së fitrit është një obligim i domosdoshëm për çdo njeri. Thot Abdullah ibn Abbasi që profeti alayhi salatu sallam e ka bërë detyrë sadakan e fitrit që është pastërti për agjërusin nga
veprat e këqija dhe nga fjalët e këqija, po gjithashtu dhe ushqim për njerëzit në nevojë. Kush e kryn këtë sadaka para faljes së namazit të bajramit, atëherë konsiderohet sadaka fitri e pranuar. Dhe kush e jep këtë sadaka pas namazit të bajramit, konsiderohet një sadaka e thjesht, thot profeti alayhis salam. Kush janë ato ose kush janë ato ushqimet që jepen në sadakan tek sadakaja e fitrit? Sadakaja e fitrit është ushqimi që preferohet dhe përdoret nat popull, pra nat shoqëri apo nat komunitet. Në kohën e profetit alayhis salatu wassalam, i cili thot Ebu Said el-Khudri, thot në kohën e profetit alayhis salatu wassalam, sadakaja e fitrit ose zakati fitrit i bësh një mas me ushqim, dhe ushqimi jo në atë kohë ka qenë elbi, rushi i that, hurma dhe djathi i that. Pra kjo ishte ushqimi i asaj kohë. Pra që do thot, se sot ipen ato ushqime që përdoren, siç është mielli, siç është orizi, makaronet apo fasulet, pra ai ushqim i cili preferohet dhe konsumohet në atë shoqëri. Koha e nxjerrjes së sadakas së fitrit është që duhet dali para namazit të bajramit. Dhe afati kohor, ajo është një ditë para, dy ditë para dhe me i transmitim deri në 3 ditë para jipet sadakaja e fitrit. Dhe jipet kjo sadaka e fitrit, sepse thot Abdullah ibn Umeri, radiallahu anhu, thot se sadakaja e fitrit në kohën ton, jipesh një ditë para bajramit ose dy ditë para bajramit. Pra që do thot nëse njerëzit janë të angazhuar dhe nuk kanë kohë, mund të japi një ditë para, dy ditë para, por se koha më e pëlqyeshme është në momenti kur dalin për të falë namazin e bajramit, në këtë periudhë para se të falet namazit, jipet kjo sadaka e fitrit. Pra ata të cilët kanë mundësi. Nëse ato të cilët nuk kanë mundësi, atëherë kur ti jipet kjo mundësia në këto të cilët ne përmendëm. Pra sadakaja e fitrit është një nga adhurimet e bukura që e bën muslimani në fund të këtij muaji të madh, dhe duke e bërë këtë adhurim, do thotë pastrohet për mëkateve, po gjithashtu e plotëson dhe e përsos agjerimin e ti duke e dhanë këtë sadakane fitrit, po ndërkohë është dhe ndin për ata njërës në nevojë. E lusim Zotin Gjele Gjelaluhu që të na i pranoj agjerime tona dhe adhurime që në kemi bërë në këtë muaj. Dhe lusim Zotin që të na lehtësoj dhe këto ditë që na kanë mbetur që ta kryejmë me sukses. E kulu hadhel kaul, wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.